Hi çika! Hajdeni me mu ju tregu se çka ka ardhë në Doku Wow. E para është kjo, që normal kom zgjedh me marrë edhe për vete. Kështu që kjo vjen me mu se po më shkon edhe me outfit sporte. Po, çka është interesante është që kjo ngjyra bordo, që nëse kisha pas ndaj par këpuc që si ngjyre, automatikisht e kisha marrë qëta, se s'kom asnjë çantë që si ngjyre. Edhe këqyrne këtë tjetrën. Kjo është prej Chanelit. Edhe çka është më e mira është se vjen me këtë rrypin, se të kalume të kena pas pak këto që e ngushtan, po kësaj here kemi sjell që me mujt me i zvoglu, me majt edhe në këtë mënyrë. Ma interesanti është që normal që vinë me paketin të vete. Kështu që çanta vjen qështu. Gjithashtu është edhe në ngjyrë të zezë. As po di ç'to me marrë për veti, ndoshta ma mirë. Kanë ardhur prej YSL-i çanta, kështu që para se mi marrën se cilën për veti, shkoni në Instagram të doku.wo edhe bëni porosinë e juj. Veç këqyrne.